Shikues të nderuar, përshëndetje. Mirësasht jemi në emisionin e radhës së ciklit të emisioneve Shpalli dhe Mësime. Do të flasim sot mbi një tjetër histori të përmendur në Kur'an, në surën Taha, mbi Musaj dhe popullin e tij, konkretisht mbi një person nga mesi i popullit të Musajit, i cili ishte Samiri. Dhe si çdo javë ne të ftuar në studio kemi hoxhën e nderuar Gentian Mara. Hoxh, mirëseerdhët. Mirëseerdhëta. Hoxh, na njihni fillimisht me historinë, cila është historia e këtij personi? Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'anin e tij famlar pikrisht në surën Taha, në disa ajete të kësaj sure na tregon për një ndodhi e cila ka ngjarë në kohën e profetit Musa alayhis salam. Si sigurisht kemi përmendur vazhdimisht, profeti Musa alayhis salam është profeti më i përmendur në Kur'anin famlar dhe kjo në qasje të ndryshme të tregimeve dhe ndodhive që me cilat ka patur të bëjë pikrisht ky profet. Dhe një prej këtyre tregimeve është dhe ngjarja me Samiriun. Pra kur fillon të dalin pa Samiriu, thënë ndryshe. Samiriu në burimet historike, për mua personalisht ky detaj nuk është i rëndësishëm, nuk vlen, por në burimet historike nuk ishte izraelit, pra nuk ishte prej hebrejve. Ishte një tjetër racë. Thash për mua kjo nuk përbën as një lloj dobije. Përmendja diçka e tillë, thjesht përmendja e burimeve historike. Dhe i bashkuar bashkë me popullin e Musait alayhis salam, pra bashkë me hebrejt, ai përjetoi ngjarjen e madhe pikrisht të ndarjes së detit më dysh, duke u bërë pjesë e kalimit pjesa e karvanit të cilët përjetuan këtë mrekulli të Allahut subhanahu wa taala duke kaluar detin pra. Mirë po ajo çfarë ndodhi me Samiriun, sikurse na e përshkruan Allahu subhanahu wa taala në fund të këtij rrëfimi, domethënë të ndodhisë së Samiriut, është se Samiriu, i cili kishte mbetur pas të tjerëve, i cili vinte nga një popull i dhujtar, pra kjo të tregon që nuk ishte pjesë e popullit të Musajt, sepse ishte pjesë e idhujtarve, thot pa me laiket të cilët nxitonin, thot dhe mori nga gjurma e kalit, pra thuhet që ka qenë Xhibrili alayhiselam, apo një tjetër melek, mori nga gjurma e kalit, sikur se e përshkruan Allahu subhanahu wa ta'ala, diçka dhe e futi në çantën e ti, dhe përjetoi kalimin e detit bashkë me tjerët, kalimin përjetimin e një mrekullie të madhe bashkë me të tjerët. Dhe vazhdoi jeta për hebrejt, për bani Israilët, ashtu sikurse përshkruhet në sure të ndryshme të Kuranit famlar, derisa pan një popull të cilët adhuronin diçka tjetër veç Allahut subhanahu wa taala, adhuronin ndoshta lopën apo një diçka tjetër veç Allahut subhanahu wa taala. I ftuar nga ana e Zotit, profeti Musa alayhis salam, pra u ftua në takim për të marrë shpallje prej Allahut, ose për të marrë më mirë themi ato pllakat me porositë ndryshme, shkoi dhe amanet popullin e tij, ala pikërisht vëllait të tij, Harunit, që ishte njëkohësisht dhe ai një tjetër profet. Pra ishte vëlla i Musait, vëlla prej nënës dhe prej babë, ishte vëlla në fe, ishte vëlla në profeci, ishte më i madh nga Musai në mosh. Pra Haruni ka qenë më i madh nga Musai. Mirë po ndryshe, sepse njerëzit kanë karaktere të ndryshme, ndryshe nga Musai ishte ndoshta më i qetë, të ndryshe. Pra Musai njihej si njeri më impulsiv. Pra mos bëjmë krahasime tani impulsiv të kohës, por impulsiv si profet. Dhe Allahu subhanahu wa taala na përshkruan pikrisht se kur Musai shkoi në takim me Allahun, me Zotin e tij për të marrë pikrisht të shpallje këto porosi, këto pllaka që në cilën ishin pllakosur dhe ishin shënuar thëndryshe rregulla për popullin e Musait alayhis salam, nxitonte. Pra kërkonte Musai që të kthehej sa më shpejt tek populli i tij. Dhe Allahu subhanahu wa taala i thot: "Ma ajalaka ya Musa?" Thot, pse nxiton Musa? Pra kërkoi Allah të kthehem tek populli im.
Thot nëse kërkon pra nga këtu çfarë na lind. Allahu i drejtohet që ti kërkon ti jesh pranë popullit tënd në mënyrë që ata të jenë të fortë në fenë e Zotit. Shko dhe shih se çka ndodhur. Pra Allahu e paraprgatit Musain se diçka e madhe pas ka ndodhur. Dhe kishë ngjarë pikërisht kjo, që Samiriu i fton hebrejt duke u thonë, thot ju Musaj, pra Musaj e kishë njoftuar popullin e ti që do të shkojë në takim me Zotin e ti, pra të takohet me Allahun subhanahu wa taala ose të marri porosit e Zotit. Thot ju Musaj ju njoftoj që përshkon në takim me Zotin e ti. Po e kush është Zoti i Musaj, thot? A e pat, thot ju, atë popull që adhuron të atë lopën atje? Pra ky është Zoti. Ndaj, thot, mblidhni ato florit tuaj dhe tu ndërtoj unë Zotin juve. Thot, dhe mblodhën florit, ku burimet hebreje, thonë, se këto ishin florit të cilët ishin marrë me të padrejt nga faraoni, pra ishin grabitur, ishin vjedhur, pra nuk ishin stolit e tyre. E rëndësishme është veprimi është i njëjtë. Veprimi është pra i përfundimi, rezultati është i njëjtë. Ata bashkëpunuan, nuk dëgjuan profetin e tyre Harunin alayhi salam në paralajmërimet që ai u bënte, kontribuan dhe bashkëpunuan me Samiriu në ndërtimin e një idhulli. Dhe kështu Samiriu, pra që ishte një mjeshtër i skulpturave, ndërton një viç të madh, sikurse e përshkruan Allahu subhanahu wa taala në Kur'anin e tij famlar, ndërton një idhull me karakterin e viçit, domethënë, i cili kur futej era tek ai, do të thonë lëshonte atë britmën apo zërin sikurse lëshon viçi. Dhe kështu i ktheu njerëzit në idhujtari. Kur vjen Musaj alayhis salam, thot fillimisht e nis me Harunin. Që çfarë bëre? Ku ishe? Pse i lejove që ata të bien në këtë idhujtari? Ndërsa Musaj, Haruni a.s. i drejtohet të vlajt të ti Musaj duke i thënë, thoto Musa, la të akhut bilih jeti, thoto vlaj më Musa, mas më kap mua prej mjekre dhe për fyti, se populli jot pra unë përpoqa me ta me butësi, por nuk dëshiroja të acarohesha më tepër që mas më thoja që ti i qova ata në humbje. Thot, ndërsa Samiriu e bëri punën e ti dhe shkon Musaj tek Samiriu dhe flet me Samiriun që çfarë bëre, thot, ishte ajo që unë pash, pra çfarë pash, pash me lajket dhe pash, do më thonë, dhe popullin cili adhuron dhe diçka tjetër përveç Allahut. Pra nisi shfajsimin Samiriu, fillimisht nisi shfajsimin, dhe ishte diçka që unë e pash, nuk është se desha ta bëj, nuk është se i kisha i det. Dhe këtu Musaj, alayhi salatu wassalam, i flaktutje në nerva si për i flaktutje ato plakët me cilët e ishte, dhe merë idhullin dhe e shkrin dhe e flakin në det, ndërsa Samiriu i komunikon urdhrin e Zotit, ndëshkimin që Zotit Gjellë Gjellalu kish caktuar për të, që ishte endja në për tokë, duke mos i lejuar të fliste ma skënd dhe të kishte bashkëpunim ma skënd. Pra i jeton të jashtë njerëzve, largë njerëzve, edhe pse i shihte njerëzit, kështu do të jeton të ai deri në vdekjen e ti. Pra ishte një ndëshkim shumë më i madh, duke komunikuar pastaj dhe urdhrin e Zotit subhanahu wa taala për Bani Israilit, të cilët u bën pjesë, nuk është se ishte i gjithë populli që u bë pjesë palme të keqen, por me ata të cilët u bën pjesë dhe bashkëpunuan dhe kontribuan në ndërtimin e këtij idhulli, në ndërtimin dhe një adhurimi apo një vepër që adhurohet veç Allahut subhanahu wa taala, duke i urdhëruar që të vrasin thot njëri tjetrin. Pra ky ishte ndëshkim që ndryshon nga populli në popull, nga profeti në profet, si për të na thonë Allahu subhanahu wa taala se rruga e drejtë është e qartë, është e drejtë dhe nuk ka në të dyshime, nuk ka në të vend për hile dhe nuk ka në të vend për të shtuar. Her pas here në Kur'an përmendet shembuj të tillë si shembulli i Samiriut, i cili ishte një njeri që thyu urdhrat e Zotit pasi pa një mrekulli të madhe siç ishte kalimi i detit. Pse i sjell Zoti këto shembuj? Me arsyen se ka njerëz të tillë sot, le themi, apo që mos shkojmë që të bijem në të tilla gabime si Samiri? Çdo kohë ka Samirit e vet.
Pra nuk është se ky Samiriu ishte vetëm në kohën e Musait, çdo kohë ka Samirit e vet. Çdo kohë do të ketë faraonët e vet. Çdo kohë do të ketë Karunët e vet, do të ketë Hamanët e vet. Ashtu sikur se profeti Alihi Sallatu Selam ka thënë për Ebu Xehlin, që ky është faraoni i këtij ummeti, pra çfarë tregon? Tregon se çdo kohë i ka. Ndërsa këto shembuj të cilët Allahu Subhanehu ve Teala na i përmend në Kur'anin famlar, do të thotë se këto janë shembuj dhe modele të të keqes ose të mirës, kur përmendet për mirë, por po flasim konkretisht për Samiriun, pra këto janë modele që Allahu Subhanehu ve Teala kërkon të na tregojë dhe të na paralajmërojë në të njëjtën kohë. Kërkon të na tregojë se këto modele do të përsëriten vazhdimisht. Ashtu sikur se Samiriu nuk ishte nevojë për shumë nxitje. Pra, ishte prodhues, ishte produktiv, ashtu do të ketë Samiri edhe në kohën tonë, edhe në kohët që do të vinë ndoshta pas nesh, nëse do të ketë të tilla. Allahu Subhanehu ve Teala na tregon që këto janë modelet e të keqes. Dhe ju kini kujdes nga çdo person i cili ndjek këto modele. Mos veproni në dhe mos bashkëpunoni me këta njerëz. Ka ndodhur që në kohën e profetit alayhi salatu wasalam, sahabët e tij, pra njeriu që lënë që një çast dobësohet, ndërsa besimi është i qartë. Dhe kjo është vlera e besimtarit. Vlera e besimtarit është qartësia në besim. Pra pse themi besim drejtët? Sepse çdo kush e ka një besim. Ai i cili beson në yjet, e ka një besim. Ai i cili beson në idhujt e ka një besim. Ai i cili beson në lopën e ka një besim. Ndërsa ne kemi thënë besim drejtët. Këta nuk i kemi quajtur besimtar të drejtë. Besim drejtët janë ata të cilët e njohësojnë Allahun Subhanehu ve Teala. Dhe në kohën e profetit ndodhi pikërisht kjo gjë, që këta besim drejtë i kërkojnë të dërguarit të Allahut Subhanehu ve Teala tu cakton të atyre një pemë si kurse e kishin banorët asaj zone, kishin një pemë ku varnin një plaçk në emër të dëshireve. Kjo ndodhë dhe rëndonët edhe në ditët tonë atë sotme. Në vendet ndryshme të botës, njerëz kreativ për të keqe gjithmonë, njerëz kreativ për të keqe, mbjellin traditat të cilat me kalimin e kohës, pra duke mos ditur pasojt e këtyre traditave, do të ndikojnë deri edhe në besimin e njerëzve për fat të keq. Por shumë ke sot dryrët në për lumej të ndryshëm, në për ura, madje kam parë në Prizren diçka të tillë, ke një ur aty për plot me drynj që flakin çelcat, pra çelcat e dashurisë. Pra çfarë është kjo bestytni e kot? Pra e mbyllë zemrën vetëm me një njerësi, si mundet? Njeriu është një krijesë e cila ndryshon. Mirë po njerëzit gjithmonë, pra ka patur Samiri në çdo kohë dhe ka. Dhe ti që nuk din se çfarë pasojë është do të ketë veprimi yt, dhe ne duhet jemi përgjegjës për pasojat e veprimit, të mendojmë se çfarë ndikimi do të ketë në të ardhmen ky veprim yt. Jo thjesht po e bëj unë sot se ty ta ndjen me e bë diçka të tillë. Veprimet e tua personale në një dhomë tëndën personale mbeten tuat personale. Veprimet kur ti do të shndrohesh në model për të tjerët, ka pasoja. Dhe i kërkuan profetit alayhi salatu wasalam, këta shokët e tij, radiyallahu anhum, që tu cakton dhe atyre një pemë, si kurse e kishin në atë zonë atë pemën, që të varnin, dhe më thonë, nga një plaçkë aty, të shprehnin dëshirët, e mëson fëmin që i vogël. Zot në ruaj, dhe më thonë, sepse i mëson bestytnit. I solën një tort për ditëlindjen e tij. Nuk po futemi të diskutojmë çështjen e kremtimit të ditëlindjes, se këto janë paksa çështje personale, ku gjithse i cili ka ato prirjet e veta, ka mendimet e tij personale, por deri aty veç tek çështja e kremtimit, ndërsa tek mënyra pastaj se si duhet organizohet, ja vën aty me ato qirit që ai duhet i shuaj, ti po bën një veprim, po a e kupton atë veprim se çfarë është? Dhe i thua, shpreh një dëshirë në vetë vete që të plotësohet. Kjo është fej. Një duke mbjell një bestytni. Pra kjo është besim, faktikisht. Por jo besim i drejt. Dhe këta shokët e profetit alayhi salatu wasalam i kërkuan të dërguarit Zotit që të caktonte dhe atyre një pemë ku mund të vendosin sendet tyre personale si një lloj ndërmjetësimi me Zotin. Dhe të la ilaha illallah. Kishë shprejhe profetit alayhi salatu wasalam kur kërkonte të shprehte habi.
Kjo ishte shprehja e profetit Alayhi Salatu Wassalam kur u zemron të njësimi Allahut. Pra aty dallohet besimtari. Thot ju po thoni sikurse bëri populli i Musait. Ij'alna ilahan kama lahum aliha. Na cakto neve, na bëdhe neve një zot, një idhull, ashtu sikur se ata kanë idhuj. Këtë po kërkon ju. Pra fillimisht i thua që, po jo, zot në valë, s'kërkojmë diçka të tillë. Nuk e kërkon ti sot. Por brenzit që do të vjerin pas teje, këtë rrugë të gabuar, do më thënë, aty do tjetë përfundimi. Pra ti nuk e dalë ke e madhja, ama ti e ke shtruar rrugën për të arritur pikërisht atje. Ndaj, këto modele, pra, që i ka përmendur Zotit Gjellë Gjellalu në Kuranin famlart, Allahu Subhanahu wa Taala në tërheq vërejdjen, mos u bëni të tillë dhe mos pasoni të tillët. Pra aty ti ke Harunin, ke profetin e Zotit, dhe ti shkon dhe më thënë ke Samiriu që nuk dihet se nga erdi, ti shkon dhe të gjënë Samiriu i cili nuk e ke i denë se ato fjalë të cilat i fletë, orë nga burojnë, nga vinë. Pra është një lloj tashmë si të shkosh në një spital, lutim Zotin ta shërojë çdo të smur dhe çdo person i cili ka hallë dhe brenga. Dhe aty ke specialistin, asaj fushës në cilën për cilën ti ke nevojë të marrësh një shërbim, dhe ti thua, po shkoj tek sanitarja. Zoti është për blef dhe sanitarëve, se ato duan aty në atë institucion janë tepër të rëndësishëm, po janë tepër të rëndësishëm dhe kyç në funksionin e tyre, në pozicionin e tyre. Dhe ti shkon, jo, se po shkoj të konsultohem me këta. Po nuk është për atë. Është ky specialisti këtu. Pra braktisën specialistin, të përzjedhurin Allahu Subhanahu wa Taala, ai që u quaj ndryshe, ishte gjuha e Musait, sepse përcillte mesazhet e profetit Musa alayhis salam, pasi profeti Musa ishte ndër ata që nuk e kishte shqiptimin e sakt, domethënë. Ndaj dhe i kërkoj Allahu Subhanahu wa Taala wa ja'alli wazira min ahli Harun akhi, dhe cakto mua një ministër. Pra ministër janë gjithmonë mbrojtësit, janë gjithmonë përcjellësit e kauzës tënde, përjetuesit e kauzës tënde, Harunin vllajin tim, ushdut bihi azri, forco mua me të dhe mundsoma, domethënë që ai ta përcjellë mesazhin tim. Pra e kisha aty Harunin dhe ti tashmë e braktisë Harunin. Pra ishte dhe Musaj, po dakord, Musaj u largua për disa ditë. Kjo në jep një mesazh shumë të qartë, që njerëzit, nëse ne nuk do të japim modelet e mira, këtë kërkon Zotit na thoj. Nëse nuk do të përkujtojmë atyre dhe të japim modelet e mira, pozitive, do të dalë një tjetër model negativ i cili do të ketë dhe i pasuesit e ti. Ndaj të mos i lejmë njerëzit pa modelet mira, pa modelet pozitive, që ti ketë për të modeluar për sjellin e ti. Se do të dalim dhe një samiri dhe do të bëhet, do më thënë, sikur se ajo tufa pa bari. Dhe këtu shfrytëzojnë nga rasti për shembull në kohën Imam Ahmedit, rahmeti pas shpirti, thot Abdullah, i bir Imam Ahmedit, thot e kam gjuar timat i cili lutej për dy personat të cilët nuk i njihja. Po lutej vazhdimisht për ta dhe e pyta, baba të dëgjoj vazhdimisht i lutesh për dy persona, kush janë këta? Tha kur isha në Raqqa sot është pjesë e Siris, thot aty thot, kur isha në kam, do më thëmë, sepse ishe i Burgos, aty thot ishte më erdhi një personi i asaj zonë, dhe thot kush është Ahmedi këtu? Kush është Ahmedi? Dhe i tha një atë kekeja të atje, thot dhe më erdhi, tha ati e i që e thrasin Ahmed ibn Hanbel, pra zorin e këshin gjutë gjithë, thash po. Tha unë jam filan fistej ku jam bari, në këtë zonë. Dhe unë po të them që kopeja e deleve që unë kam, nëse largohen prej kësaj kopeje, e ka marrë dhen, nuk ka nevoja së për ujk, mi afto që nuk i kam lënë bari. Ndërsa ti, thot, sot, ti e bari për kopejnë Allahot për muslimanët mbarë, sepse ujku ka sulmu, dhe ti e modeli. Pra duke parë ato delet, duke parë pra kjo kopeja, duke parë modelin, do të afrohet për tek modeli. Por edhe ti, thot atëherë, do më thonë, kopeja për cilin të ka ngarku Allahu Subhanahu wa Taala ty, thot dhe ajo do të ketë rënë. Thot dhe i dyti, thot ishe një person në burg, thot Imam Ahmedi, thot dhe kjo ka ndodhur para se të më nxjernin për të më ndëshkuar, për të rrahur pra, me kamzhik,
Thot i cilin tha, ti je Ahmedi? I thash, po, unë jam. Dhe unë jam Filan Visteku. Jam burgos ka që ka që shumë herë. Dhe kam dalë për parë kam zhikve shumë herë. Të gjitha herët kam qenë i akuzuar për vjedhje dhe i kam bërë. Është e vërtetë që i kam bërë ato vjedhje. Asë një herë nuk e kam pranuar fajnë. Pra edhe pse më kanë rrahur me kamzhik, nuk e kam pranuar fajin. Thot, kur unë këtë durim e kam shprehur në të kodën, imagjino, thot ti, që do të durosh për hatër të Zotit, për hatër të Allahut subhanahu wa taala. Ajo që unë thot kam me të thonë ty, pra nuk është kjo se je duke duru për hatër të Zotit, por është fakti, thot, dy kamzhikët e parë dhemin. Thot, të tjerët nuk dhemin më. Thot, Imam Ahmedi, këto kanë qenë dy personat më motivues për mu në të sprovën e madhe. Ndajt, mos i lem njerëzit pa modelet e mira, se do të dalin Samiri, do të dalin Karun, do të dalin Faraon të ndryshëm të cilët do t'i prinë për në rrugën e keqe. Ho, që zoti shpërblef për informacionet që na dhe, për shembujt e shumë që na solle, për të na treguar më mirë mbi atë që ka dashur thot zoti me shembullin e sjell mbi Samirin në Kur'an. Shikues të nderuar, do ndalemi për një pauzë e shkurtër dhe do rikthehemi në pjesën e dytë. Shikues të nderuar, jemi rikthyer në pjesën e dytë të këtij emisioni ku po flasim mbi ndodhin e Samiriut, një person nga mesi i popullit të Musait. Hoç përmendet pak më parë gjatë shpjegimit të ndodhisë së Samiriut që Samiri thotë që kishte parë një ëngjël, do të thonë dhe mori diçka nga gjurma e kalit të këtij ëngjëllit. A është mundur që të shihen ëngjël sepse ne e dimë që i përkasin botës së fshehtë? Ashtu sikur se engjëjt janë edhe krijesa të tjera, sikur se xhindët, domethënë. Dhe pyetja e cila trajtohet shpesh, është një pyetje e besimit faktikisht, që a është mundësia të shihen këto krijesa? Dhe pyetja e parë konkretisht është a është mundësia që këto krijesa të shihen në natyrshmërinë e tyre, pra ashtu sikur se i ka krijuar Allahu subhanahu wa taala për krijesat e tjera, për njerëzit të cilët nuk janë profet, sepse profetët kanë një tjetër gjykim. Ndaj dhe profeti alayhi salatu wasalam kur ka thënë, domethënë për Xhibrilin, çfarë ka thënë? E kam parë atë Xhibrilin në formën e tij reale dhe origjinale, i pa transformuar dy herë. Thotë me 600 palë krah, domethënë thotë i ulur në një karrike dhe mbar bota, domethënë ose rruzulli ishte para ti, e kam parë ato dy herë në formën e ti reale. Çfarë na tregon se Allahu subhanahu wa taala u ka dhënë mundësinë këtyre krijesave të transformohen, të marrin një pamje tjetër. Ndërsa kjo për sa i përket profetëve, ne tashmë nuk po flasim për një profet, por po flasim për një njeri të thjesht, aq më tepër për një personazh negativ, por po flasim në përgjithësi. A është e mundur që të shihen këto krijesa në natyrshmërinë e tyre? Jo. Ashtu sikur se i ka krijuar Allahu subhanahu wa taala? Jo. Ndërsa në forma të tjera është e mundur. Kur Zoti xhelel xhelalu dëshiron t'i dërgojë dikujt një mesazh, ndaj kur e kanë pyetur profetin sallallahu alaihi wasallam se si vjen shpallja dhe është pyetur konkretisht domethënë për Xhibrilin, thotë më shumë ti që më vjen mua Xhibrili, më vjen në formën e dihje el kelbi. Dihje el kelbi ka qenë një shok i profetit alayhi salatu wasalam që shquaj për bukurinë e tij. Më shumë ti thotë më vjen në formën e dihje el kelbi. Pra merrte një tjetër formë. Ose rasti kur kemi që në kohën e dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam tregon Umeri radhiyallahu anhu dhe thotë një ditë për ditësh teksa qëndronin bashkë me profetin alayhi salatu wasalam ose në mesin e tij të shoqëruar nga ana e dërguarit Zotit, vjen një person me rroba të pastra dhe të bardha, me flokë dhe mjekër të zezë. Pra me mjekër në zezë që binte në sy, la jura alayhi atharu safar, nuk dukej se vinte nga udhtimi. Se sado, udhëtari edhe në ditët tona më komode ka një lloj lodhje, shpreh një lloj lodhje në mimikën e tij, në fizikun e tij. Wala ya'rifuhu minna ahad, dhe askush prej nesh atë nuk e njihte, pra nuk ishte vendas ose nuk ishte nga zonat për rreth.
Deri sa ullë pranë profetit alihi sëratu e sëram, fe esnë të rukbetejhi ila rukbetejhi, dhe i mbështeti gjunjët e ti të gjunjët e profetit alihi sëratu e sëram, dhe i vendosi dy duart mbi kofshët e ti dhe tha, o Muhammed, pra nisi hadithin e gjatë që quhet ndryshe hadithi Umerit, tregon mua për islamin, tregon për besimin, dhe ajo që fari bënde për shtypje Umerit dhe të tjerve është se pas pyetjes ai e shoqëronte sadakt me shprehjen të vërtetën e thejë. Këto të habitëm, dhe më thënë, e pyhet dhe i e vërteton, dhe më thënë, ato që a i thotë. Këto dhe pasi i bërit të gjitha pyhetjet, pra rrëth islamit, rrëth imanit besimit, rrëth ditës së gjykimit, se kur do tjetë dita e gjykimit, cilat do tjenë shenjët e saj, thotë u largua, pra si tu është ndryshe humbi, u largua, dhe thotë pasi që ndroj, pak sa i dërgumi Zotit, thuhet kjo pasi që ndroi pak ka qenë 2 ose 3 ditë. Do të thonë jo pak disa çaste, por pak 2 ose 3 ditë. Thotë më tha, o Omer, a e din se kush është ai i cili pyeti? Thotë ai ishte Xhibrili alayhis salam. Pra mundet që ta shohësh melekun, por kjo nuk kërkon pretendim. Edhe këtu kemi të bëjmë me një profet. Se ka njerëz të cilët kanë probleme të ndryshme psiqike, kanë iluzione të ndryshme. Dhe njës dhe thot, po, më ka ardhur Gjibrilja, po, më ka ardhur kjo dhe më ka ardhur e. Me laiket vindë dhe kanë detyrat e tyre, me cilat i kanë kërkuar Allahu Subhanahu wa Taala. Pra nuk vindë me laiket, është mos duhet me shku se të takoj mirë filamin. Mas t'i kuptojmë dhe më thonë, këshurë ndomët. Vindë, kanë detyrat e tyre, dhe në rastin konkret kemi të bëjmë me një profet, i cili u ka treguar këtyre. Por a ka ndodhur dhe a ndodh, edhe a ndodh. Mundet që të ketë ardhur ndoshtë edhe një melek, sepse të ka ardhur mesazhi, thonë ndryshe. Dhe në rastin e Samiriut, dietarët komentatorët e Kuranit, kur kanë folur pikrish për këta jet, që kanë thonë që a i ka parë Gjibrilin, jo në formën e vetë, sepse ka parë duke kaliruar. Apo sikur se thonë se në betejën e Bedrit, kanë gjuar, do më thonë, zhurma kuajsh, gjonin zhurmat, por nuk shihnin, se çfarë ndodhë për rreth tyre. Dhe njëse i kanë treguar profetit alayhis salatu wassalam dhe ai i ka njoftuar dhe ka thonë domethënë që ai ka qenë Xhibrili bashkë me 1000 melek të tjerë të cilët kanë ardhur në ndihmë të muslimanëve në atë ditë. Pra a mundet që Zoti t'i dërgojë melekët ushtarët e tij të fshehtë për të ndihmuar? Mundet. A mundet që të shikohen? Mundet të shikohen, por nuk kemi si ta vërtetojmë. Pra këto vërtetimet pastaj është temë totalisht e kotë që ne të flasim rreth saj dhe të themi që jo po pash këtë, jo po pash atë, jo po pash një melek, jo po kemi dëgjuar, mund të kesh dëgjuar. Me çfarë vërtetove se nuk kanë qenë dur xhind, për shembull, por pas kanë qenë melajke. Me çfarë vërtetove se ai nuk ka qenë shejtani i mallku, largo Zot. Zoti na ruaj, domethënë. Ndaj çfarë ka thon dietari i madh Abdul Qadir el-Jilani, rahmetullahi alayh. Thot një ditë për ditë ishte në shkretir. I gjendur pa ujë, një zonë totalisht të shkëputur, pra në meje nuk ishte as shtëpia dhe nuk ishte në shoqërimin e ndokujt. Ndoshta kishte humbur rrugën, apo ku ta diun detajet e asaj ndodhie. Thotë dhe një re, pra në atë pikun e zhegut vapës, një re thotë erdhi mbi kokën time dhe nisi të lëshoj shi. Pra vetëm mbi këtë, në rastin konkret, do më thonë, nuk duhet me të hy vendjen qef, dhe me thonë, shif se çfarë po ndodhë për mua, ku shjeti jo i ngratë, ku shjeti jo i mirë, shif gjunahet e tuja, shif detyret e cilat i kelon për kryer, po direkt, dhe me thonë, kalon dhe, ja, se çfarë bërë i Zoti për mu. Zoti ka bërë për ne, akoma pa në nxjerrë në dynja, dhe ti thua çfarë bërë i Zoti për mu. Zoti ka ushqyer ndërkohë që ke qenë mbargu në nënës, dhe ti thua shif se çfarë bërë i Zoti për mu. Qëfar do të bësh ti për Allahun, për fejnë Allahut? Po jo, qëfar do të bëj Zoti për ty? Se Zoti për ty bën edhe kur nuk je besimtar i Zotit ti. Se të ka krijes të vetën, a i të ka kriju. Thot Abdul Qadir el-Jilani, thot dhe një zëth rritin nga kjo re, dhe tha, o Abdul Qadir, unë i cili po të flasë, unë jam Zoti ytë. Të kam lejuar ty ato që nuk ja kam lejuar të tjerve. Thot në qas tashta e udhu billahi mine shejtani rrajim, kërkoj mbrojtjen e Allahut prej shejtanit mallkuar, prej teje, thot e juhel khasis ati i poshtër. Thot dhe në qas të ushduk reja, dhe në qas një zëmë folje sërish dhe më tha, thot bravo të qoftë, pra ja dole, sepse unë
me këtë veprim kam mashtruar kaq e aq prej adhuruesve të ndryshëm, thot mallku qofsh prej Allahut si nuk heq dorë kur nga rruga jote. Pra sërish kërkon të shejtani mallku që këtë të ngacmonte. Dhe sërish i than, si ka mundësi jo hoqë që arritet të dalosh diçka ti, dhe e kush jam unë ingrati me në folë Allahu? E kush jam unë që Allahu me mleju mua të që sua pas ka lejuar të tjerve? E kush jam unë ai që Zotit dhe më veqo ka mu si kurse ka vequar dhe më thëmë profetet? Pra kërkon çështja vigilencë. Dhe në qasin konkret, Islami nuk mund të merret me gjërat emocionale, ose më mirë të themi, nuk lejon që të kemi musliman emocional. Pra, një musliman emocional të merë në qaf, një doktor emocional të merë në qaf, një hoxh emocional të merë në qaf. Islami do më thonë kërkon që t'jesh njëri vigilant, t'jesh njëri i matur, t'jesh njëri i durueshëm, t'jesh njëri i cili mendon gjërat me butësi vazhdimisht, me maturi, me mençuri, mos u nxito, shif fjalët dhe veprat për cilat ti po pyet apo për cilat ti po flet, çfarë pasojë është do të kenë dhe çfarë të mirësh do të kenë. Së ndaj Zoti neve na ka veçuar nga krijesat e tjera. Kështu që mundësia që ne që njeriu të shohim me lajket, jo në formën e tyre, por një formë tjetër është e mundur, por të merresh me këto lloqet e tjera pastaj është diçka e panevojshme. Hoxh, justifikimi është një tjetër pikë ku doa të ndalemi. Sa miri u justifikua pasi erdhi Musaj. Justifikimin ndodhin edhe sot për çështjet e ndryshme gjatë jetës. Çka duhet të themi diçka për në lidhje me justifikimin, jo në aspektin e lejohet, por ku duhet si pozicionohemi ne si besimtar? Njeriu për nga natyra nuk e ka dëshirë fajin dhe gabimin. Sepse jemi s'don ta pranoj. Se ka dëshirë. Kjo sepse Allahu subhanahu wa taala nuk e ka krijuar për diçka të tillë, nuk e ka krijuar për të keqen. Njeriu e ka të mirën dhe të keqen në veten e tij. Të e dim ne shumë mirë. Por Allahu kërkon për njeriu të mirën, kështu që dhe natyra njerëzore e njeriu anon për nga e mira, jo për nga e keqja. Ndaj gjithmonë kur themi asë njeriu e ka në gen atë të keqen, e ka dhe të mirën në gen, nuk e ka vetëm të keqen. Pra Allahu subhanahu wa taala i ka lënë të dyja të barabarta, edhe të mirën, edhe të keqen. Këtu shjeshtë i andej dhe shkon. Pra njeriu nga natyra nuk e ka atë dëshirën për të gabu. Edhe në qasin kur gabon, njeriu ka qef, nëse nuk ka mundësi t'ja shesë të fajnë dikuj tjetër, njëse ato justifikimet si rasti sa miriut. Dhe kjo ndodh në jetën e përditshme, po ku duhet të pozicionohet muslimani me fajet e ti. Duhet kemi parasysh se pranimi i fajit është diçka e cila të nderon. Nuk të ul, nuk të nënshmon. Pra qoftë për një person publik, qoftë për një person i cili ka bërë faj ndaj një tjetri, se fajet të cilat janë me Allahun subhanahu wa taala, ka kush i fal dhe mbetet ai pendimi i fshehtë. Por po flasim për fajet të cilat kanë të bëjnë me krijesat Allahun subhanahu wa taala. Ndaj pranimi i fajt është prej cilësive të njerëzve të lartë. Dhe personi i cili është publik dhe faji i tij ka qenë publik, ashtu dhe deklarata e këtij pendimi duhet të jetë diçka publike. Dhe duhet ta mësosh veten tënde me këtë pranimin e fajit. Jo të nxjerrësh justifikime. Nuk ka pse merret muslimani, domethënë, me justifikimin e vetes. Shiko se unë edhe kur e kam thënë këtë, e kam thënë se e kam patur me këtë qëllim apo e kam patur me atë qëllim, ne nuk po të akuzon njëri se ti je dexhal. Nuk po të akuzon njëri se ti je faraon. Nuk po të akuzon njëri se ti je njëri i keq. Në fundit neve ne intereson çfarë gjykon Allahu subhanahu wa taala për ne, jo çfarë mendojnë njerëzit për ne, po cili do të jetë gjykimi i Allahut për ne. Dhe për këtë gjykim të Allahut nuk është nevoja që ti të justifikohesh me fjalë. A ke mundësi të justifikohesh me vepra? Po e padhe mundësi të justifikohesh me vepra, justifikohu. Me fjalë mos të justifiko. Ndaj kemi rastin në kohën e Uthmanit radiallahu anhu, kur e rrethuan me akuzat të ndryshme, akuza rushfeti, akuza se ka futur në punë vetëm njerëzit e ti, farefisin e ti, të njohurit e ti, njerëzit të cilët ishin besnik për të, e kështu me radhë, dhe më thonë akuzat e ndryshme, çfarë u tha Uthmani radiallahu anhu? Mirë po para kësaj,
Uthmanit i kishtë thënë profeti alayhi salatu wasalam, Uthman, ty do të kërkojnë ta heqësh rrobën që unë të kam veshur. Cilën rrobë? Rrobën e besimit. Cilën rrobë? Rrobën e zbatimit të këtij besimi. Cilën rrobë? Rrobën e përcjellës së amanetit, pra të kam lënë një amanet, sepse e ke marrë me me zgjedhje të lirë pushtetin, të kanë zgjedhur. Do kërkojnë prej teje që ti ta zhveshësh këtë, të zhvishësh prej kësaj rrobe e mos prano. Dhe çfarë u tha Uthmani radiallahu anhu? Pra ju po më akuzoni me akuza të ndryshme. Mirë po shif tani vepra çfarë bën. Uthmani nis dhe justifikohet me veprën. Nuk i del mbrojtje vetes tij dhe nuk thot se unë shikoj se unë nuk kam gabuar, se unë nuk gaboj. Nuk merret me këtë fare. Uthmani thot, akuza për cilën ju po më akuzoni, se unë që kam njëri i cili kam abuzuar me arkën e shtetit, apo që kam njëri i cili jam përpjekur për pushtetin tim, pra të forcoj pozitat time e mia në pushtet, është komplet e kundër, da thot. Ditën kur unë kam marë pushtetin e muslimanve, drejtimin e pushtetit e muslimanve, kam qenë ndër më të pasurit e arabve. Thot, ju e dini shumë mirë se unë i kam patur mbi 1000 deve. Ndërsa sot që ju më keni rrethuar mua dhe më akuzoni domethënë për shpërdorim fondesh të ndryshe, thotë unë nuk kam vetëm se 2 deve. Pra si ka mundësi një njeri i cili ka shpërdoruar, i cili nuk është akuzuar kur në moralin e tij, sepse nuk e akuzonin moralisht Uthmanin radiallahu anhu, por ata e akuzonin në pjesë të tjera që i shfrytëzonin për të ngritur dhe popullin kundra tij. Pra si ka mundësi që kjo që ju thot rezultonit, më fajsoni mua, apo të më akuzoni me të, është totalisht e kundërta. Sepse unë e kam shkrirë pasurin time për ndërtimin e këti shteti, për arritin e knejsisë Allahut subhanahu wa ta'ala. Ndaj, mos u merr me justifikime, dhe nuk duhet tjetë pjesë e muslimanit justifikimi, nuk duhet tjetë pjesë e agendës e muslimanit se çfarë tha tjetri, çfarë mendoi tjetri. Shiko se unë do t'i them ati kështu, unë do t'ja seroj ati këtë, do t'ja seroj, orë e rëndësishme është t'ja jenë paqe me veten, se këta probleme, këta njerës kanë probleme me veten, nuk janë paqe me veten, nuk janë harmoni me veten, nuk janë sinqert me veten e tyre, a jenë paqe me veten të ndë fillimisht. Nëse ti je i sinqert me veten tënde, e din shumë mirë në thellësinë e shpirtit se ti je i sinqert, je në paqe, nuk je i pagabueshëm, por je i sinqert, je në harmoni të plotë me veten tënde, atëherë çfarë po kërkon kënaqësinë e njerëzve? Jep justifikime aq sa është e nevojshme. Mos rrit tashmë kujdo duhet më i dhon justifikim. Duhet i thuash dikujt sepse pse ke vesh kpucë të zeza apo pse i ke veshur kpucë të kafe. Sepse u veshën sportiv, se shiko se ty kjo nuk të shkon, apo pse u veshën një formë tjetër. Akuzat e njerëzve, ose dëshirat e njerëzve, kuriozitetet e njerëzve, nuk do të shuhën kur, ndërsa muslimani dhe besimtari duhet bëj pjesë tek tradita e ti, tek jeta e ti, dhe e quajtë traditë, sepse ti do t'jesh model për ata që vinë pas teje, për familjarët e tu, për fëmijët, për niprit, për mbesët, do t'jesh model për ta, dhe duke qenë model për ta, ti edukon në përmjet sjelljes tënde. Nuk rrinë gjithë natën pa gjumëse, si ma tha mua filani këtë fjalë, si a thash unë ati këtë tjetërën, dhe me zitë presësh agimin që të shkosh dhe t'i thuash atë tjetërën. Të kryosh monolog dhe diskutim në vetë vete, se unë do t'i them ati këshu duke humbur kohë kotë. Mësë humbë kohë kotë, por bëhu musliman produktiv dhe praktik. Profeti alayhi salatu wasalam ka thënë, mathalu alladhi yadhkuru Allaha wal ladhi la yadhkuru ka mathali al-hayy wal mayyit. Shembulli atij i cili e përmend Allahun dhe ai i cili nuk e përmend është si shembulli i djallit me të vdekurin. Ndaj përmend Allahun, përmend gjunahet e tua midis teje dhe Allahut. Mos u merr se çfarë ti them këtij dhe se çfarë ti them atij, se nuk është shumë e rëndësishme. Mendimi i tjetrit, opinioni i tjetrit. Ora, me njerëzit, do më thonë, dhe me lafet e njerëzit, sa më larga që më mirë do t'jesh, sa më pranë Allahu, dhe që t'jesh pranë Allahu subhanahu wa ta'ala, je me dy gjëra, je me namazin, ku ne i parashtrojmë kërkesat tonë Zotit gjësis, dhe je me përmendjen e Allahu dhe veçanërisht me leximin e Kuranit. Pra, kur ti lexon Kuran, është Allahu ai cili po të fletë ty. Ndaj dhe ka kërkuar prej teje që kur lexohet Kurani, fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. E kur të lexohet ai Kurani, ju dëgjojeni atë me vëmendje, me heshtje,
me meditim në mënyrë thotë që të mëshiroheni. Pra, kushtoj rëndësi këtyre dy gjërave për mos u merr me të tjerat se ato nuk kanë fund, janë humbje kohe dhe duhet ta bëjmë traditë se jemi edhe edukues në për të tjerët, nuk jemi thjesht përgjegjës për veten tonë. Hoxh, me këtë kemi arritur në fund të këtij emisioni. Zoti shpërblef për gjithë shpjegimin e kësaj ndodhije e cila është përmendur në Kur'an. Zoti ju shpërblef edhe juve. Shikues të nderuar, kemi folur në këtë emision mbi historinë e Samiriut, një personi nga mesi i popullit të Musait, i cili pas largimit të Musait nga populli i tij për të udhëtuar drejt Zotit, devijoi dhe shmangu edhe popullin e tij nga besimi i drejtë. Ky është emisioni dhe për ditën e sotme, mirë takofshim në emisionin e radhës.